Njeri, pa pik karakterin fëtyr. Qaj halin karakterit tim, ti dish karakterin tim. A këshirë vetën pasyre? Ti dish, ta dish ti karakterin. A këshirë vetën pasyre nërë? A këshirë vetën pasyre? A këshirë vetën pasyre? Këshirë vetën pasyre nërë? Këshirë vetën pasyre? Thuj, falë mërë me vetën. Thuj, mërë, a jam qatë zamër zi, una. A qatë njerë që i bëjtë dëmë, jam, una. A sa më dërë, ti më bënderë mu me këto që i folë. Po ti lypë pomë për meje, ti vishë për meje mërë pomë. Shqyqë erë dhe, bravo, bravo, ti më nëzirë në pa famën. Se pa konon e të smusë, së nxollë është. Pikërisht ti më nëzirë në pa famën, butësin, karakterin, forcën, të gjitha më falë teje. Kur të dalë që këtej të kam i kafe borsh, të takon, sepse ti nëzirë anën më pozitive timen. Ti e ndërën me konë famë a jam. Po, po. Ndërën. Nuk e ndroj unë, jo. O ndrën. E kam famën unë. O në ti ki foma? E kam, e kam. Ti? Po. Ti ki fom? Ti s'kja shëshni, mërë vlo. Ha? Ti s'kja shëshni? Të duke ty, zemra. Të duke ty, shpirti vogë. Qa? Po. Se atje është i permeso me merita speciale. Që ta jetë një polici italiane, që ti ke ndër ta kesh nduar. Muratoria, muratoria, kështu. E, muratoria. Muratoria. Mos t'i kërkoj regjista nxjerrin aty që t'mbyll çherë gojën. Muratoria. Në rregull, mos t'ja kërkoj regjista ta nxjerrin pas parasyve. Kjo është mbretëresh për ty. Ti je ç'e, kjo është mbretëresh për ty, Aden. Mos Aden. Një përmese me merita speciale të një heroine që ti ke. Mos më shtyn fytyr bre, mos më shtyn fytyr të duhur. Po erdha. Mos më shtyn fytyr, Allah, Allah. Mos më shtyn fytyr obu. Po pra po. Fol ka dalë se ket ba ke fytyrën malove, ka dalë. Ti e meriton vështysh. Malove fytyrën Allah. Ti un jam duke fol këtë si apo. Po malove fytyrën të fol, kopën më mbështim apo po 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 po. Ka dalë. Nëse kisha mundsi do të laja ndryshë ty un, po. Nuk ka mundsi. Ai mzhyt. Në rregull. Ë? Am kalo. Vesh atë dë shampën, në vynë edhe o kry. Shia u shtarë, shia. U shtarë, shia pak bërshë. E, shef. Që? Shia u shtarë, bravo. Aaaa, gjelozia. U shtarë, shia. Ona mbi, shia pak u shtarë. Qa, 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 qa. Në domën e të qërë. Yes! Bravo, yes, yes. Yes! Ej, mos provoko më herë tjetër, ndakort? Rejull e hek Marokin e televizorit, që amë e hek Marokin e qëti reality show-vit edhe mos si interesum. Që ta... Mos mirë ti qështu. O, sama, që po dhune, sama. Olaj, që, që Leon, po përqet që po thët që të sen. Qa, këtu po më besë se si më dëgjoj, që më falin, po më boni. Mos me nej, mos të ushit me dollë, vit që të eksperiencë. Bësh mire, kënë t'yllë e hejtë në marafë e njësë. Kjo është e mirë, shumë, po duhet më kënë një qëjtë është më kënë vërë qësëmë. A? Që këtu, ja këtu. Pëlloj njerit është, që leo zdënë, për shumë. O jo, po thëmë dëshmë... O këzi, ma e mirë. Për vetë në damë, flasë sa mesë, po flasë asë për leo, asë për ty, asë për tonë, asë për vetë... Tri vjeti bon. Se të nervozohë, se të bjesht, bjen depresion, Allah. Po dhe, që ta, se pret që të bjen? Se pret që të bjen, se pret që të bjenave, ku përdo. Me të farë njerë s'ki punë të njerë? Po normal, ishë më kërë, shemë me njerë në debatë së njente. Po. Dushë me këshu njerë qyshë, parë që të fërë, që të fërë, që të fërë, që të fërë, që të fërë. Tanë ke filmën? Më të këshirë që dhe sa hotë, në?